донесовме одлука. Дрейтуоси опозитар Македонас Христијан Мицковски и ВМРО ДПМНС нук друшон ќе дримин да и чрште се емрит Македонис пас летр сме тоне мјафт критике ќе дјеја дрго индихма секретари Американи штетит Уес Мичел. Мицковски ја кthen përgjigjen zyrtarit të lartë amerikan duke nënvizuar se procesi i bisedimeve rreth emrit ishte zhvilluar pa një ambient të përshtatshëm në mënyrë avanturiste dhe manipuluese, fshehtas nga opinioni publik pa një strategji të vërtetë dhe me mesazhe të rreme, se VMRO-ja ishte lënë jashtë procesit dhe se marrveshja me Greqinë u arrit pa një konsensus në Maqedoni. Aje e quan marrveshjen të vdekur dhe refuzon të apranoj atë, ndërsa shkruan se do t'i kundërvijet në mënyrën më të fuqishme me mjete demokratike. A i thekson se nuk mund të besoj në kontributin e qëndrushme rris paqes dhe siguris nëse njihet marrveshja. Si pas Mickovskit, shumica dërmuese në referendum e hodhi poshtë marrveshjen. Drejtuesi opozitar të gjithfajn për pasojat me të cilat mund të balafaqohet Republika e Maqedonisë ja hedhë rivalit të tij politik kryeministrit Zoran Zaev. Por analistët mendojnë ndryshe. Sefer Tahiri thot se Shtetet e Bashkuara dhe komuniteti ndërkombëtar kanë një qëndrim shumë të qartë për sa i përket çështjes së emrit të Maqedonisë. Vlerësoj që letra ishte një porosi drejtuar para si gjithash liderit të opozitës maqedonase Christian Mickovski dhe kësaj partie që të ngriten mbi interesat etnike, mbi interesat imagjinare etnocentrike të cilat e projektojnë Maqedoninë si shtet të Maqedonasve dhe cila do të vazhdoj të ruaj emrin pushtetues Republika e Maqedonisë, gjë që është e pamundur dhe të ngritem para së gjithash mbi interesat ditore partijake, sepse po shihet që VMRO DPMN-ja dëshiron të shfrytëzojë çështjen e emrit dhe çështjen e referendumit mbi emrin për pikë politike dhe për organizimin e zgjedhjeve të reja në cilat eventualisht do të shënonte një rezultat më të favorshëm që do të siguronte pjesëmarrjen në qeveri. Xhelal Neziri vlerëson se letra e Zotit Mitchell për atjetëri konfirmimin e administratës e presidentit Trump kundrejt marrëveshjes së Prespës dhe përkushtimin e Shteteve të Bashkuara për zhvillimet në rajon. Aspekti i dytë i kësaj letre është një lloj konfirmimi të tezës se kjo marrëveshje është maksimumi që mund të arrihet si kompromis nga ana e Maqedonisë në negociatat me Greqinë. Dhe aspekti i tretë është që VMRO DPMN si parti opozitare ta vetëdijsoj në kuptimin që të mos mbaje llogari vetëm për një kast caktuar politike, mos mbaje llogari vetëm për figurat e saja të cilat të përbënin ish-kryesin, por të ketë një sens, të ketë një kuptim për aspektin historik të kësaj marrëveshje, për investimin që është bërë si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Analisti Sefer Tahiri vlerëson se Christian Mickovski dhe drejtuesit e VMRO-s megjithatë nuk do të ndryshojnë qëndrimin. Por mendoj që e kanë marrë seriozisht apelin që deputetët të lihen të lirë dhe të votojnë në bazë të vullnetit të tyre politik, vullnetit individual dhe nuk duhet të ketë presione nga askush qoftë nga lideri i partisë të cilin e përfaqëson. Në rast se VMRO DPMN do të vazhdojë me politikën destruktive kundrejt marrëveshjes së Prespës, në rast se vazhdon të deklaroj se kjo marrëveshje është e vdekur, unë mendoj se ajo do të jetë përgjegjësi kryesore për situatën jo të favorshme për Maqedoninë që do të vijë në periudhën e ardhshme. Ndihmës sekretari i shtetit Wes Mitchell shprehte zhgënimin për shkak të pengimit nga VMRO-ja ndaj zgjidhjes së plotë të çështjes së emrit të Maqedonisë, ndërsa i kërkonte drejtuesit opozitar Maqedonas që të shmangë kërcënimet e dhunshme ndaj ligjvënësve të partisë së tij, të cilët do të votonin në parlament për ndryshimin e emrit përmes amendamenteve kushtetuese. Është një mundësi historike që me gjas nuk do të përsëritet për vite të tëra nëse jo edhe dekada, theksohej në letrën e ndihmës sekretarit Wes Mitchell. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.